Kiara ofendohet rënd nga një ish konkurrenti Big Brother VIP që nuk I deli nati. Ja kush është ai. Dim të themi se jo të gjithë do të pëlqejnë njëri tjetrin, madje kjo është treguar her pas here se jo të gjithë na kanë qejf dhe jo të gjithë na kanë zilim. Ndërkohë, sigurisht, Krist Aliaj, I cili është hequr disa ditë më parë nga Instagrami I tij nga Luis Eli, sot ka bërë një story në profilin e tij në Instagram. Do kisha shumë punë. Jeni kurioz për emisionin ideal për mua do të ishte doktor plastik. Do kisha shumë punë, ka thënë ai ndër të tjera dhe ka marrë disa screenshot të disa personazheve të njohur shqiptar. Kundër to shohim edhe moderatorin Kiara Titos, e cila siç duket sipas Krist Aliaj ka bërë ndërhyrje në fytyrën e saj dhe kjo gjë duket të dukshëm dhe madje mund ta shihni edhe ju të gjithë, ka treguar ai në postimin e tij në Instagram.